Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka zhvilluar një takim me Dolores Montserrat, sekretaren e përgjithshme të Partisë Popullore Evropiane dhe Patrik Voller, drejtor për marrëdhëniet me jashtë. Diskutimi sipas një njoftimi nga Partia Demokratike është fokusuar në krizën e thellë të demokracisë, shtetit të së drejtës dhe sigurisë publike në Shqipëri, si dhe nivelet alarmante të infiltrimit kriminal dhe strukturat shtetërore. Berisha nënvizoi se Shqipëria sot përfaqëson narkoshtetin e parë dhe të vetëm në Evropë. Sipas Berishës, Partia Demokratike ka dokumentuar raste të shumta të mbështetura nga dosje prokurorie, dokumente gjykate, investigime të medias dhe operacione hetimore ndërkombëtare, përfshirë Sky ECC dhe Encrochat, që konfirmojnë për masat e ekonomisë së narkotikëve dhe kapjen e shtetit në Shqipëri në lidhje me krimin. Kryetari i Partisë Demokratike Berisha theksoi se sasitë të mëdha të ardhurave kriminale pastrohen përmes sektorit të ndërtimit. Ai gjithashtu vuri në dukje atë që e cilësoi kosto njerëzore të kësaj krize. Mbi 1.099.000 shqiptar kanë lënë vendin sipas të dhënave të Eurostat, vetëm në zonën Schengen, pa llogaritur ata që kanë emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretërinë e Bashkuar apo vendet e tjera. Ky largim masiv pasqyron një popullsi që nuk sheh më shpresë në regjimin që bllokon rotacionin demokratik, shtyp pluralizmin politik dhe organizon zgjedhje fars, ka theksuar kreu i Partisë Demokratike. Sekretarja e përgjithshme Montserrat dhe Berisha kanë diskutuar gjithashtu nevojën për një vizitë në terren në Shqipëri nga përfaqësues nga Partia Popullore Evropiane, një vizitë që pritet të ndosë shpejti. Sipas njoftimit të Partisë Demokratike, sekretarja e përgjithshme Montserrat shprehu shqetësimin e saj të thellë për situatën në Shqipëri dhe nënvizoi e siguroi mbështetjen e saj të plotë të partive popullore evropiane për Partinë Demokratike dhe objektivin e saj për zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, rikthimin e demokracisë dhe forcimin e shtetit ligjor në vend. Berisha përsëriti angazhimin e Partisë Demokratike për të mbështetur procesin e integrimit në çdo hall të tij, rivendosjen e demokracisë, shtetit të së drejtës dhe zgjedhje të lira, si dhe vendosshmërinë për të përballur me krimin e organizuar dhe çmontuar strukturat e shtetit narkotik në Shqipëri.